Në politik, jam më rastësisht, politika të une nuk ka qenë diçka që ka qenë e paramenduar. Ne fërkome, heci, i këm pas dy mandate si deputet në kuvendin e Kosovës. Politika të une nuk ka qenë diçka që ka qenë e paramenduar. Në politik, jam më rastësisht, E që shka ndohë një masë, kërto a ishë nuk është që hajde që pak në pikat shkurta, ndohë shka ku kaj momente? Jënë vitet e 90-ta, kur u suprimun gjitha institucionet e vendit, dhe në atë kone isha si student i Universitetet Prishtinës, dhe një farforme koha rëthonat na imponun paka shumë u fut ka politika. Dhe ishte kërkesa për me mujt me bu një organizim qoftë në nivelin lokal, dhe vendbanimit qëtë në nivellin komunal, prandaj prej atëre pa ta fillu e me lidhën demokratikët Kosovës në atë kohë, angazhimet në këtë subjekt politik, organizimit njerë të vendbanimit, pastaj ka qenë nivelli i bashkësis lokale atëre, që ka qenë organizimi, taj gradualisht qështu edhe avancoj situata, mirë po nuk është diçka që e ka mendue që do tjetë profesioni jemi politika, për arsysë se Jo e dini që unë tash e 31 vite jam në Universitetet e Prishtinës si mësimdhënës dhe profesioni jam ka qenë profesioni cilin e kam bo prej fillimit, por që me kalimin e kohës do mund fillohen vitet e 2000 pas lufte me angazhim në drejtorinë komunale të arsimin, po dujem, dy mandate gjysë pas taj kësisoj gradualisht, pjesë është andej, pjesë është ne edhe në e farkome, heci, I këm pas dy mandate si deputet në kuvendin e Kosovës, pas taj viti 2020 ishte viti kur garum për kryetarët komunëse dhe e marëm atë pjesën e mandatit mbetur dhe kjo është mandati plot që jemi ka realizojmë. Dhe që ku jemi sot? Po. Me impunu fëmijëve jo? Ja, ja. Që që fëmija fatmirësisht kanë hetë fëmijën me shkollimin, edhe vajzat edhe djali, kam tri vajza një djalë, dhe kanë hecë mirë me shkollimin, në fushat e tyre profesionale, dy vajzat e mëdha dëmohon jenë të stabilizuran, profesionet veta, njëra psikologe, tjetra është mësuse, djali është në përmbyllje të studimeve të masterit, ndërsa vajza vogël pashtu dhe ka krye fakultet filozofik në çështje punë sociale një drejtim, Kështu që mirë kanë hecë në kuptimin profesional, nuk është që janë shumë prim, po kanë hecë mirë dhe me thëmë drejten jam krenarë, po thëmë me punën dhe angazhimin që kanë bërë.